jemi me një video tjetër për disuese për challenge uh, challenge që kemi tek My Forex Funds dhe uh, sa për mora do me thënë ka 2 ditë që ka marrë uh, accounting për fazën e dytë në që shikoni ku është këtu uh, phase 2 pra faza e dytë uh, dhe kam bërë 2 ditë të pra e hën dhe martën martënën uh, trajtova diçka që e mbylla prafërsisht në break even pa deri në 17-18 dollar fitim dhe sot të mart uh, patëm këtë fitim tek euro e pyç uh, e ka mëçur gati me 1.8% uh, fitim. Pra duhen edhe 3%, pra 300 dollar dhe 3 ditë të tjera tregtimi që të jemi do me thënë në regull për të kaluar fazën e dytë dhe të marim account real atër në qëfse shojim entry pra ku është euro e py uh, entry u bët diku diku në këtë zonë në këtu unë edha është tek qunat edha është pak më vonë pra e ka pa më poshë po unë janë futur diku uh, në këtë nivel dhe ka mequr diku pak më lartë uh, se këtu. Dhe për ta shpjeguar, Euro e Py shkoj drejt dhe në target, e, uh, shkoj në target, po ne EO që më përpara, për për ta shpjeguar, atër kemi patur një lëvizje, e, uh, kemi patur një lëvizje impulsive për sell, më pas marketi është nga dalësuar, pra në qëfëse shojmë, Uh, kemi patur një lëvizje kori gjuhe sa eranse, kemi tentuar fillimisht të shkojmë baj më pas kemi rënë për sërime të këqiri që ka edhe kjo lëvizje këtu është tim balans për të mbushur. Pra, e, duken që shqicat po i bje volumi, sepse në qovë se shqicat do vazhdonin akoma më shumë për stelë, Uh, do kishin shkuar akoma më poshtë që nga kjo lëvizje e këti qiri ju, por nuk shkoj më poshtë dhe E, ngjeli diku në këtë zonë në këtu që është dhe një zonë e, zonë ku ka shpërthuer kjo lëvizje për baj pra kjo lëvizje këtu që doli nga kjo zonë këtu konsolidimi dhe e refuzoi, e refuzoi disa erë kur unë bëll këtë qëri këtu jemi futur baj pra në, në apje të senzonit londines bërë një bullish engulfing dhe diku këtu jemi futur uh, jemi futur baj dhe shkoj baj ne kemi equr diku uh, në këtë nivelin këtu po ajo kapi uh, kapi targetin pra dhe kjo një trekti e sukseshme tani uh, thjesht duhet të presim Uh, dhe të bëjmë dhe 3% dhe të trektojmë dhe 3 dit tjera që ka uh, në qofë se nesër dhe pas nesër Uh, nesër dhe pas nesër i bëjmë 3% uh, gjithsej dhe të pëjmë të në një trekti kod me lotë të vogila atër plosohet dhe targeti i plosohet dhe, uh, dhe ditet e trektimi dhe deri në fund të javë dhe së mund të kemi accountin por uh, mund të ndohë dhe ndryshe që mund të kemi ndonjë një umbi unë uh, do t'ju përdisoj thishë përndaj këtë eksperiencë me ju i kërkuam do me thënë logarim për fazën e dytë, na i quan brënda 2 ditve, pra si që kanë regullin e vetë dhe dhe i tani sështë se kemi patur në problem me My Forex Funds dhe besoj që në qovë kalojnë fazën e dytë do marim account jo demo, po do marim account real atër shihemi në, në video në radhës